shkolla mesme, po shkolla kuqe, po. Te dhe çan 4000 shkolla kuqe, pastaj ka qenë me Eni Petron shkolla kuqe. Po ka qenë me Eni Petron, po. E mbajmë kur mori Genardi para 3 vjetësh, mori telefon. Më thoshë më, çani kur do vitet ti, kur do vitet ti Eni Petro, Eni Petro. Eni, sa shne Eni Petro? Gruaja ime. Kemi qenë në klasë të vjeshtë në shkollën kuqe ta. Kemi qenë në klasë ata, e festa, 6-a, 7-a, 8-a, klasë sportive, si ishim basketbol. Pyes pufin unë, pyes pufin unë, se pufi i them, pyes pufin në shpi unë, Eni Petro, një thua ti. Pyes i them, Eni, po që shku kena arda i dini, se më tha që shu Eni Petro, Eni Petro. Shoku imi klasë shkollën kuqe. Më tha mua, një gjeni i papar në kur në kimia apo në biologji? Biologji më shumë. Në biologji më shumë. Kimi, po biologji. Kimi ishte dhe Enida. Ajo ishte gjeni në, ajo ishte kimi. Ajo doli e para apo e dyta në këto olimpiad, po ti nuk u futën në olimpiad. Jo, në atë kohë jo, nuk u futa në olimpiad, kanë qënë, u bëmë olimpiadat të tjere, jo matematikore, jo letërsi e tjere, do më thëmë. Po nuk u futa në biologi, në kimi një janë futa olimpiada kimi sa të po më vonë pastaj në Akademinë e Shkencëve të Oklahomës, mora plakën e artë për biokimi, për biomjekësi, biomedical sciences, shkencët biomjekësore, me temën e diplomës me mjera në universitet në Tulsa, Oklahoma, nga 600 tema, që dolin atëherë në 400 e 600, sa ishin gjithë tema dhe universitetit, dhe pastaj me mjera në Oklahoma dhe e treta në kom, rang komtar Amerikan. Doli e treta sepse nuk e konkurova unë atë ditë, shkoj shoku im ta konkuronte, që ishe partnerim, dhe unë që po jepe provinë dhe mjekësis për të futur në mjekësi të George Washington University. Pra ti të vazhdoj e zdime dhe për mjekësi? Vazhdoj për mjekësi, pas dhe që të vazhdoj e për George Washington. Nuk arritet merja bursë nga shtetit shqiptar, se shtetit shqiptar nuk ishe fund ekselenca atërën. Ishe në 105.000 dolar bursa nga Kongresi Amerikan për të vazhdoj të George Washington, ishe shumë e shtenjë. Shkollat janë shtenjë në Amerikë, për gjithë, janë shkolla private këto. Unë arritë të bëjë vetëm një vitë master në shëndet publik, dhe pas të u transferova në një master që më dhanë bursë në business management, në zhvillim dyshim organizativ, në Aleksandri, Virginia.